Shenjtori i ditës. Më 29 të këti muaj festojmë. Kujtimin e dëshmorit Kalinikin nga Kilikia, i cili u martirizua në Gagra në shekullin e 3. Kujtimin e dëshmorit Mamas, kujtimin e dëshmorit Vasilisko Plaku, kujtimin e ushënarve Benjamini dhe Eviri, kujtimin e dëshmorit dhe Virgjereshës Serafima nga Antiokia, e cila u martirizua në shekullin e 2. Kujtimin e dëshmorit Joani Ushtar në kone mbretit Pagan Juliano, i cili pra u martirizua në vitin 363. Kujtimin e Theodosit të dytë të mbreti Konstantinopolis në vitet 408-450, kujtimin e dëshmorit Evstathio nga mqeti i Ivirias, i cili u martirizua në vitin 589, dhe kujtimin atit ton Konstantini III, Likudi, Patrik i Konstantinopolis në vitet 1059-1063. Me ndërmitimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, më shirona dhe shpëtona. Amin. Shën Joan Ushtari. Shën Joani shërbente në ushtrinë romake në kohën e Taifalëve, në mbretërimin e Julian Apostatit në vitet 361-363. Ai u dërgua me ushtarë të tjerë për të persekutuar të krishterët. Ai u shtir se do ta plotësonte këtë punë, por fsheu razi ndihmonte të burgosurit dhe i ndihmonte të arratiseshin. Jetën e tij kaloi në kreshme e në lutje, mëshironte të hidhëruarit, u jete lëmosh të varfërve, vizitonte të sëmurët e të shtypurit dhe mundësoi përmirësimin e kushteve të të jetuarit. Pas i kaloi jetën në vepra të pëlqyera nga Perëndia, me gjithë detyrat e përgjegjësisë që kishte, fjetën në paqe u varros në vendin e quajtur Pandekt, në një varr të ruajtur për të huajt, pra ka mundësi në Konstantinopoj, pra dhe trupi i tij nderohet në kishën e Shën Sofis pranë saj. Pas pak kohësh, ai i u shfaq në vizion një gruaje, duke i zbuluar emrin e tij si dhe veprat që ai kishte bërë gjatë jetës së tij. Kreu gjithashtu edhe shumë rekullit të tjera pas fjetjes së tij ndaj sklevërve që donin të arratiseshin nga sotrinjtë e tyre. Paratha dhe pushtime dhe zbuloi shumë hajdut. Ky shenjtor pra thirret në lutje për gjetjen e hajdutëve. Theodota dhe të tre fëmijët e saj. Këta u atletizuan në kohë të Dioklecianit, pra në vitet 284-305 në adeun e tyre. Nike të vitinis në veri perëndim të Azis së vogël. Theodota shkoi dhe u përkushtua në Shën Anastasia, farmakolitria, që ndodhej pra atje sepse u tëroq prej famës së saj. Më parë, Dioklecian për hir të paraqitjes trupore dhe shpirtit madhor të saj e destinoi për grua të Arkondit Lefkadit me shpresë që ai të rrishte në dhujtari. Duhet pra të ishte e ve. Theodota refuzoi propozimin, por Lefkadi këngulte shumë. Që të fitonte kohë, i kërkoi të priste pak. Kështu gjeti rastin gjatë mungesës së tij dhe për pak ditë shoqëronte Anastasin në burg. Atje i japnin pra kurajo të krishterëve në pranga. Lefkadi, përderisa nuk arriti ta bindë Theodotën as me brutalitet, e dërgoj tek qeveritari Vitinis, i cili e torturoi me shumë mënyra, për ta përkullur për dorë fëmijët e saj, i kërcënoi me vdekje në qoftë se nuk ja falishin pra perëndive të tjera. Mi madhi, e vodhi, i ambylli gojën me mençuri burrit, sa që qeveritari arrau egërsisht që të vuante e ëma. Me gjitha të, trimëresha gëzoj dhe jepte zemër. Ja dorzoj atë shenjtorin një të pamoralshmi që ta poshtëronte, por sa a i vuri dorë mbi të, hëngri një dack të tillë nga një qenie dritë mbartëse, aq sa nga hunda i rrodhi gjak si çezëm. Tirani i pamençur e kërcënoi se do t'i thërrte fidanët. I ktheu përgjigjen se këtë dëshironte, t'i përcillte tek Zoti sa ishte gjallë dhe pastaj t'i pasonte ata. Qeveritari duke dalë urdhëron t'i digi në furqit të katërt që mbaruan pra të gëzuar. Më vonë shenjtoria i shfaqej nedve të burgosurës Anastasi dhe i jepte fuqi. Gjithashtu mbajti varkën në të cilën kishin hipur farmakolitrian së bashku me të tjerë, të cilën e kishin shpuar për ta mbytur dhe e drejtoi deri në breg.
Katërshja familjare kremtohet edhe së bashku me Shën Anastasin më 22 dhjetor. Theodota greqisht përkthehet e dhën nga Perëndia, ndërsa Evodhi përkthehet udhë mbar. Nuk referohen emrat e dy vëllezërve të tjerë. Dëgjuat shenjtori i ditës.